Të nderuar shikues, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejt për drejt në studion e Hapur, ku sot këtë transmetim do t'ja kushtojmë studentëve dhe universiteteve, gjithsesi vitit të ri akademik 2018-2019. Universiteti i Prishtinës Hasan Prishtina sot do t'ja u kushtoj studentëve të rinj një moment ku do të flasin për procesin e mbarvajtjes së mësimit në këtë universitet. Atje kemi kolegën tonë Valbona Tahiri, e cila ndërkohë do të lidhet drejt për të na njoftuar më në detaje për aktivitetet në Universitetin e Prishtinës, ndërsa tani në studio kam kolegun tim redaktorin Jeton Musliun. Përshëndetje Jeton. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se i gjej. Qysh kalut sot? Mirë, praktikisht edhe dita sot sikurse çdo ditë tjetër, faktikisht në Kosovë është ngarkuar me informacionet ndryshme, me zhvillimet ndryshme, politike, por jo vetëm. Andaj edhe sot fokusi i edicionit qendror të lajmeve do të jetë kryesisht në zhvillimet kryesore në vend. Disa prej temave nuk do t'i zbuloj tash sepse edhe nuk duhet faktikisht që t'i zbuloj tash. Megjithatë, ndër ngjarjet kryesore që do të përqendrohemi do të jetë 1 tetori, siç thatë edhe ju, aktivitetet e ndryshme që do të zhvillohen jo vetëm në Universitetin e Prishtinës, por edhe në universitetet tjera publike në vend, sepse vendi ynë kemi gazetarë në terren. Edhe pse jo shumë i madh, megjithatë ka universitete të mjaftueshme. Vendi dijes. Po, gjithashtu do të përqendrohemi edhe tek disa zhvillime tjera, sikurse një mbledhje komisionit të agjencisë për mbikëqyrjen, faktikisht Komisioni Parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s, ku është e veçanta e kësaj mbledhje është për shkak se mbahet pas kërkesës së deputetëve, sidomos pas vrasjes së një zyrtari të AKI-s, ngjarje që ka ndodhur para disa javësh. T'ja u rikthejmë në vëmendje shikuesve se atje kemi kolegun ton Nebi Maxhunin, i cili do të na informoj sapo që të ka diçka të re nga aty, kemi në lidhje të drejtë. Sigurisht, faktikisht ne do të themi do ta kishim transmetuar drejt për drejt edhe këtë mbledhje të komisionit, megjithatë ajo është rregull i brendshëm edhe është i mbyllur. Po, por presim pasi që dalin anëtarët e komisionit dhe të marrim më tepër informacione se për çfarë saktësisht është biseduar në këtë mbledhje të komisionit. Sigurisht se do t'i kushtojmë vëmendje edhe disa ngjarjeve tjera, ku do të veçoja sot është dita ndërkombëtare e të moshuarve, në rast se dikush e din mirë, po besoj që pak veta e din, do t'i kushtojmë një vëmendje të veçantë kësaj kategorie të shoqërisë. Sigurisht që do të ketë edhe ngjarje tjera. Jeton, nëse nuk apo ju ishit edhe dje në lajme? Po, faktikisht dhoma e lajmeve gjatë ditës së djeshme i ka kushtuar rëndësi të posaçme, sidomos zhvillimeve në Maqedoni, lidhur me referendumin për emrin të mbajtur dje atje. Kemi pasur ekipe me lidhje të drejtë për drejta nga Shkupi të Tova, gjithashtu edhe me analistë politikanë të ndryshëm, të cilët gjithë kanë folur në televizionin e Kosovës, ku kemi përcjell nga afër gjithë atë që është zhvilluar në shtetin fqin. Ka pasur edhe një program special ku gjithë ata që kanë përcjell televizionin e Kosovës kanë pasur mundësi që të shohin prej orës 17 deri në orën 18:30, program special dedikuar zhvillimeve të fundit në Maqedoni, votimeve atje, mbarvajtjes së procesit. T'ju rikujtojmë se referendumet në vendet perëndimore janë zakonshme, megjithatë referendumet në vendet e Ballkanit janë më specifike për shumë arsye, besoj që gjithë e dim, aq më tepër kur mbahet një referendum ku një shteti pretendoi të ndrojë emri bazuar në marrëveshjen e arritur me Greqinë, ende nuk dihet se si do të zhvillohen ngjarjet e atjeshme. Fokus do të kemi edhe sot gjatë edicionit qendror të lajmeve zhvillimet e atjeshme. Desha shpyr se ishte një lajm që është iniciuar ligji fakt për referendumin edhe tek ne. Po, faktikisht kjo është një propozim i presidentit Thaçi që edhe Kosova të ketë ligjin për referendum dhe në këtë mënyrë të krijohet mundësia qytetarëve të vendit që deklarohen për ngjarjet dhe zhvillimet ndryshme.
Megjithatë, kjo ende është një lloj iniciative cila nuk dihet nëse do të do të realizohet faktikisht, sepse duke ditur specifike në Kosovës me kushtetutën e saj dhe gjitha ato, është pak më vështirë se sa për shtetet tjera që të ketë referendum ose ligjin për referendum, duhet kalojnë për shumë procedura, duhet të ketë pajtueshmëri, duke filluar nga qeveria, pastaj nga deputetët dhe shumë filtra të tjerë të cilët nevojiten që vendi ynë të ketë ligjin për referendum, por nuk do thoja që është e paarritshme. Do të mjaftonte një vullnet politik i gjithë spektrit politik në vend që një ligj të tillë ta ketë edhe Kosova. Jeton, tani nga regjia më njoftojnë se në lidhje të drejt për drejt kemi kolegën tonë Valbona Tahire, e cila gjendet tek Universiteti i Prishtinës. Valbon, nëse po më dëgjon? Po. Atëherë po ja u kaloj linjën juve për të na sjellë një copë atmosfere nga ambientet e Universitetit të Prishtinës. Përshëndetje Ermal për juve në studio dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Ne jemi këtu në hapësirat e kampusit universitar Hasan Prishtina. Prapa meje ka shumë student të cilët do të takojnë për afërmi menaxhmentin e Universitetit të Prishtinës dhe gjithë dekante njësive akademike, ku do të marrin informacione se cilat janë do të plan programi që do të realizojnë brenda një viti akademik. Po një herët edhe një marsh protestues nga parlamenti i studentëve. Për të marrë informacione më tepër se çka do të kërkohet nga studentët, kemi kryetarin e parlamentit të studentëve, Arben Elshani. Përshëndetje zoti Elshani. Atëherë, cilat janë kërkesat e juaja në marshin protestues i studentë? Së pari deshta të përshëndes një vit të suksesshëm. Sot, 1 tetori, jo vetëm si datë historike për fillimin e vitit të ri akademik, por njihet edhe si datë, si ditë e lëvizjeve të shumta studentore që ka ndodhur më herët. Kështu që ne sot e kemi një aktivitet si shenjë pakënaqësie për menaxhmentin e universitetit dhe ministrin e arsimit, të cilët janë shkaktarët që ndodhin probleme të shumta në universitet. Sot po mbahet kjo ditë për mirëseardhjen e studentëve dhe ne po e bëjmë të kundërtën sepse nuk po shohim që kanë reflektuar në kërkesat që kemi bërë ne si student. Cilat janë konkretisht kërkesat? Kërkesat tona kanë qenë të shumta, kemi bërë kërkesa për problemet që kemi pas në universitet me simsin, me dukurit negative si nepotizmi dhe shumë gjëra tjera të cilat i kemi diskutuar edhe në takime me rektorin, ministrin dhe kryetarin e Këshillit Drejtues. Zoti Elshani, cilat janë kushtet infrastrukturore që ofrohen për njësitë akademike, po gjithashtu edhe literatura, është e mjaftueshme në këto njësi akademike? Infrastruktura nuk është aq e mirë përveç disa njësive akademike. Në shumicën e njësive akademike ne kemi mungesë të infrastrukturës dhe kemi edhe problemin tjetër që me fakultetin e bujqësisë objekti ka filluar që 6 vite dhe ende nuk ka përfunduar. Kështu që nuk kemi marrë ende një përgjigje të saktë se çka ka ndodhur me objektin e fakultetit të bujqësisë. Ndërsa sa i përket literaturës, ne kemi mungesë të literaturës për lëndë përkatëse dhe në shumicën e lëndëve kemi literaturë që ndoshta imponohet që mu ble prej lëndës të profesorit, duhet gjithçysh me ble librin e tij, probleme të tjera. Në cilat fakultete karakterizohet kjo, do të thotë që duhet blihet ndoshta libri? Po në fakultetet e mëdha si juridiku, ekonomiku, ndërsa kemi edhe probleme në fakultetin e arteve që lanë teorike, shumica nuk kanë edhe literaturë të mjaftueshme për lëndën të cilën e shpjegojmë. Po sa i përket punës praktike, sa mund zhvillohet në njësitë akademike dhe sa i ofrohet studentëve të UP-s puna praktike? Unë mendoj se Universiteti i Prishtinës mund të bëjë shumë më shumë për punën praktike për studentët, sepse ka nevojë që studenti të aftësohet profesionalisht, jo vetëm të marrë një diplomë dhe ajo diplomë mos të hyjë fare në punë, përderisa nuk aftësohet profesionalisht në mënyrë që të jetë i gatshëm për tregun e punës. Kështu që ne si Parlament i Studentëve vetëm kemi kontaktuar me disa kompani private
me cilat do të bashkëpunojmë. Mbetet të shihet ditët në vazhdim për të krijuar mundësi të reja për studentët e Universitetit të Prishtinës të kenë mundësinë të praktikojnë profesionin e tyre. Shpesh herë kemi dëgju pak natësi nga ana e studentëve sa i përket ndoshta konsultimeve me profesorët për nota ose çështje të ndryshme. Po të njëjtën kohë kemi dëgju që edhe nuk janë, do të thotë, vijshmëria e profesorëve në ligjërata nuk është e rregullt. Sa qëndron kjo? Vijshmëria e profesorëve, kemi profesor që ndoshta më e rregullt është studenti se sa profesori, dhe sa i përket vlerësimit, u mendoj që fare pak zbatohet sistemi Bolonjës për Universitetin e Prishtinës, sepse duhet ketë, në secilën lanë teorike duhet ketë kolokviume me cilat studenti vlerësohet gjatë gjithë kohës, dhe mënyrën që shëmbohen kolokviumet, do më thonë e mojnë studentin edhe më aktiv gjatë gjithë vitit akademik gjatë studimeve. Ju tregut që keni bë kërkesat shumëta, do të thotë në rregullimin e shumë çështjeve studentore brenda UP-s. Thatë që të njëjtën kohë nuk janë marrë parasysh, po sa besoni që këto kërkesa do të mirën këtë vit akademik parasysh nga menaxhmenti aktual i UP-s? Ne sot po e fillojmë, për këtë arsye po e fillojmë me këtë aktivitet që fillon prej orës 1, me një marrëdhënie të vogël me studentë të fakulteteve të ndryshme, si shenjë pak kënaqësie për kërkesat që kemi bërë më herët, dhe t'i tregojmë që ne nuk do të ndalemi me aktivitetet të radhës derisa të realizohen kërkesat tona për interesat e përgjithshme të studentëve. Do t'ju lëshoni, faleminderit për kohën. Atëherë normal, nëse nuk keni ndonjë pyetje nga studio, ne këtu e kishim përfunduar këtë linjë të drejtë për drejtë. Albon, të falenderojmë shumë për këtë paraqitje dhe për këtë intervistë e atmosferës në solle nga kampusi universitar i Universitetit të Prishtinës. Të nderuar shikues, mbesemi edhe pak qaste me informacione në kryeqytet, ku nga sot kryeqyteti do të shtohen edhe 21 autobus urban. Kështu ka bërë të ditur kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, duke treguar edhe linjat e reja që do të funksionalizohen fal autobusëve shtesë. Sipas Ahmetit, risi do të jetë linja e Kalabrisë, që fillon tek kompania pastrimi dhe kalon në disa rrugë të Kalabrisë, përfshir rrugën te stacioni dhe banesat e arabëve. Po ashtu linjës 3 do të shtohet edhe një sublinjë që kalon tek Princi Arbrit dhe përshkon edhe të gjithë rrugën Muharrem Feyza. Ka shkruar i pari i kryeqytetit Shpend Ahmeti në rrjetin social Facebook. Ai tutje ka treguar se një autobus do të qarkullojë 3 herë në ditë në fshatrat e Gollakut deri në Keçekoll. Tani, të nderuar shikues, nga kryeqyteti do të shkojmë në qytetin e minatorëve, në Mitrovic. Atje kemi kolegun ton Fazli Veliun, i cili do të zhvilloj një bisedë me Alush Musajn, rektori i Universitetit të Mitrovicës, për të parë se a janë bërë të gjitha përgatitjet për vitin e ri akademik. Përshëndetje Fazli, nëse po më dëgjon? Përshëndetje Ermal nga Mitrovica, gjithsesi jemi në Mitrovic për të biseduar rreth fillimit të mbarë të vitit akademik në Universitetin Publik të Mitrovicës Isa Boletini. Jemi jo rastisht kemi ardhur këtu në objektin e ri të këtij universiteti që pritet që sot eventualisht nesër të fillojnë studimet studentët të cilët janë të regjistruar në Universitetin Isa Boletini këtu në Mitrovic. Për të folur më zërsisht rreth përgatitjes për vitin akademik 2018-2019 kemi rektorin Alush Musa me të cilin do të flasim në lidhje me këtë. Urime fillimisht viti i ri akademik. Rektor? Faleminderit. Atëherë na thoni për përgatitjet dhe për fillimin e mbarë të këtij viti akademik këtu në universitetin ku ju e drejtoni. Faleminderit, fillimisht unë përgëzoj dhe uroj të gjithë studentët e ri, po dhe studentët që vazhdojnë studimet në Universitetin e Isa Boletini në Mitrovic. Uroj dhe përgëzoj për punën që kanë bërë gjithë stafi akademik dhe stafi administrativ që ne sot me 1 tetor të jemi gatshëm që të fillojmë vitin e ri akademik. Siç po shihni, pra jemi para objektit të ri të rektoratit me 2000 metra katror që veç është i gatshëm. Ne veç kemi filluar bartjen dhe ardhen në këtë objekt të ri.
Gjithashtu dhe një ambient shumë i mirë, shumë përfaqësues për studentët, për universitetin, për stafin akademik, për stafin administrativ, për qytetin e Mitrovicës, për Kosovën, sepse janë gjithsej 18 hektarë, janë park vetëm 13 hektarë, janë 17.000 metra katror të objektit që është një objekt i ri shumë përfaqësues, që është me laboratore, me ambiente shumë të mira për studentët, për punë më të mirë për stafin akademik, për punë më të mirë për stafin administrativ. Pra janë kushte që ka investuar qeveria e Kosovës, që të takëzojnë studentët e Universitetit të Mitrovicës. Përgatitjet janë bërë, falenderoj stafin akademik dhe administrativ që kanë bërë këto përgatitje që ne sot me një tetor të presim studentët. Ne pritëm një grup të studentët, do presim dhe të tjerë, siç është në bazë të përgatitjeve që kanë bërë menaxhmentet e fakulteteve. Dhe sot është me që keni ardhur këtu, siç thatë dhe ju, intervista e parë që po japim para objektit të ri, Ministria e Administratës Publike me stafin teknik janë këtu dhe po e dorëzojnë sot objektin e rektoratit. Pra është një festë për Mitrovicën, një festë për studentët, një festë për stafin që punojnë në Universitetin e Mitrovicës dhe besojmë shumë që përkushtimi edhe i studentëve, edhe i stafit akademik, edhe i stafit administrativ është shumë i madh dhe do të arsytojmë një investim të tillë që ka bërë qeveria e Kosovës, për çka dhe i falenderoj se në vitet të tëra ka bërë një investim që është një investim për lakmi, sepse është një kampus që po bëhet jo vetëm në rajon, por ndoshta edhe në shtetet e rajonit nuk ka një kampus kaq përfaqësues dhe kaq mirë që ofron kaq kushte të mira për studentët. Sa studentë janë regjistruar këtë vit? Dhe me zgjerimin e objektit, domethënë hapësirave për të studiuar, sigurisht ka edhe ndoshta edhe lënë 3 tjera për të studiuar në këtë universitet. Universiteti i Mitrovicës nifet me programe teknike që ka pas, por ne megjithatë me zgjerimin që kemi bërë në kampus, kemi hapur dhe drejtime të reja, që janë drejtime të cilat janë më të veçanta se në për universitetet tjera që ka publike dhe private në Kosovë. Numri i studentëve të rinj që kanë ardhur, që fillojnë studimet, kërkesa ka qenë 1100 sa student, pra të cilët veç janë regjistruar në afatin e parë. Ky është afati i dytë që po regjistruar, në është afati i pari studentëve master që përfundon sot dhe në afërsisht 4000 studentë janë të rregullt. Ne nuk kemi studime me korrespondencë ose me shputje nga studimet. Stafi akademik është 111 të rregullt, stafi administrativ është afër 50, pra ky numër është që do vi dhe do gëzoj këto objekte dhe këto hapësira. Kem laboratore të mirëfillta me një kosto mbi 2 milion euro, të cilët janë në dispozicion të këtyre programeve të studimit në Universitetin e Mitrovicës. Në një hapësirë që veç pastaj është një hapësirë tjetër në 12.000 metra katror që po përgatitet për student. Jemi në koordinim edhe me Ministrinë përgjithëse, Ministrinë Administratës Publike të zgjerohet edhe me konvekt, pastaj me menzën për studentët, me kushte më të mira edhe për profesorët dhe studentët vizitorë që mund vinë në Universitetin e Mitrovicës, për kënde sportive që mund krijon një ambient shumë të mirë argëtues për studentët dhe për stafin që punon këtu. Pra në këto hapësira edhe për punë teknike, edhe në amfiteatre shumë të bukura dhe në një ambient kaq të bukur me park botanik që ka në Universitetin e Mitrovicës, besoj që përkushtimi nuk do të mungojë dhe do dalin gjithë kënaqur dhe të ketë ne tani na mbetet përkushtimi për rritjen e cilësisë, për vazhdimin e rritjes së cilësisë dhe unë mendoj që është një përkushtim që këto e kem, por do të arrijmë, do të arrisim gjithmonë sepse cilësia është në vazhdimsi dhe nuk varet nga një faktor, por varet nga një grupe të interesit gjerë që kanë për të rritur cilësinë e arsimit. Është lajm i mirë, gjithsesi Ermal që sot pra do të dorëzohet, do të bëhet pranim dorëzimi i këtij objekti jashtëzakonisht të mirë për studentët e Universitetit Isa Boletini këtu në Mitrovicë. Rektor, s'na mbetet gjë tjetër, të uroj punë bardhë dhe suksese në teme. Faleminderit shumë dhe ju uroj për punën edhe me që sot ishit këtu, ne vizituat në një moment feste, në një moment shumë gëzueshëm për studentët edhe për punëtorët që punojnë në Universitetin e Mitrovicës. Ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit shumë. Ermal, kjo është e thëra nga qyteti i Mitrovicës, është nga objekti i ri i Universitetit Isa Boletini këtu në Mitrovicë. Nëse nuk kanë ndonjë pyetje nga studia, atëherë unë ju përshëndes. E falenderojmë kolegun ton Fazli Veliun për këtë intervistë dhe ju urojmë punë të mbarë dhe studime të mira të gjithë studentëve të Universitetit të Mitrovicës, ndërkohë kur jemi tek 1 tetor dhe fillimi i vitit të ri akademik,
Sot janë bërë 20 vjet nga protestat e lëvizjes studentore të vitit 1997, përmes të cilave u kundërshtua pushtimi i Kosovës nga Serbia. Studentët aso kohë kërkonin kthimin e tyre në objektet universitare prej nga ishin dëbuar nga regjimi i Miloševićit në fillim të viteve të 90-ta. Duke i kujtuar këto protesta, presidenti Hashim Thaçi tha se kjo ngjarje i dha dinamik zhvillimeve politike në Kosovë, ndërsa kryeministri Haradinaj ka shkruar se me 1 tetor të vitit 1997 u bë kthesa e madhe me protestën masive të rinisë studentore dhe profesorëve universitar. Tani, shikues të nderuar, në lidhje të drejt për drejt kemi kolegën ton gazetarën Trëndelin Ramadani, e cila gjendet në Ferizaj. Trëndelin, nëse po më dëgjon, po ja u kaloj linjën juve atje në Ferizaj. Faleminderit Ermal, ne jemi në Universitetin e Shkencave të Aplikuara këtu në Ferizaj, siç shihet këtu ka filluar viti akademik 2018-2019. Të ftuar e kemi rektorin e universitetit, zotëri Agron Bajraktari, me të cilin do të bisedojmë rreth cilësisë së mësimit në këtë universitet dhe kushtet në të cilat punojnë. Përshëndetje rektor. Përshëndetje, faleminderit shumë. A jeni përgatitur për të filluar vitin e ri akademik? Siç e dini, sot ka filluar viti i ri akademik, ne po sa kishim ligjëratën hapse, mirëseardhëse për studentët e ri dhe gjithçka ka filluar, janë bërë gjitha përgatitjet, është plotësuar numri i studentëve të kërkuar, ka qenë një numër relativisht i madh krahasuar me ofertën tonë, por ata të cilët janë regjistruar, kanë filluar mësimi po mbahet, tani më studentët vetëm janë në amfiteatër duke mbajtur ligjëratat e para, ligjëratat e njohura nga profesorët e tyre, të cilët kjo ligjërat mirëseardhëse nga çdo profesori dedikohet sillabusit të përkatësisht pranë programit të lëndës. Zoti Bajraktari, mund të na thoni sa studentë ka ky universitet dhe sa janë planuar këtë vit dhe cilat janë drejtimet në këtë universitet? Ky universitet ka rreth 1700 studentë, si vjet janë 410 studentë të ri. Drejtimet të cilat janë në këtë universitet janë arkitektura interierit dhe dizajni mobileve, dizajni dhe konstruksionit nga druri, inxhinieria industriale me informatik, menaxhmenti industrial dhe menaxhmenti në hoteleri dhe turizëm. Këto janë 5 drejtime të cilat janë këtu dhe këto përbëjnë tanësinë e universitetit tonë, i cili momentalisht organizon studime vetëm në nivelin bachelor. Kushtet të cilat universiteti ynë ofron, siç e shihni, objekti është jashtëzakonisht i mirë i përgatitur, pjesa teorike mbahet shumë mirë, mbahet këtu, ndërsa pjesa praktike nga sot kemi dhe sapo inauguruam laboratorin e ri të arkitekturës, dizajnit dhe teknologjisë së drurit, një laborator me pajisje më moderne ku studentët e drejtimit të arkitekturës, interierit, dizajnit dhe mobileve dhe të konstruksioneve dhe dizajnit nga druri do të kenë mundësi që njohuritë të cilat i fitojnë pranë amfiteatrave me ligjëratat të aplikojnë pranë këtij laboratori. Laboratori është i pajisur me teknologjinë e fundit më moderne për prodhimin dhe përpunimin e drurit, përkatësisht prodhimin e mobileve, interiereve të ndryshme. Ndërsa pjesa tjetër e drejtime tjera, të cilat tani akoma nuk janë të kompletuara me inxhinieria, gjatë këtij viti do jetë i plotësuar laboratori për energji të ripërtrit. Tjetër, domethënë në vitin 2019, ne si bashkëpunim për rritjen e cilësisë së mësimit dhe arritjen e objektivave tona, kemi bashkëpunim të jashtëzakonshëm me ndërmarrjet publike dhe private. Kryen praktika, me siguri kryet praktika në ato ndërmarrje apo? Po. Pikërisht pjesa e praktikës kryet mbulot plan këtyre ndërmarrjeve, që është nga viti i parë. Në vitin e parë ata bëjnë një pjesë njohen me prodhimin, me produktet, ndërsa vitin e dytë akademik dhe vitin e tretë akademik, ata i thellojnë këto njohuri dhe për të vazhduar, për të qenë më pranë këtyre ndërmarrjeve dhe për të qenë të gatshëm për tregun e punës sapo ata mbarojnë. Dua t'ju them për ju dhe opinionin e juaj se një pjesë e madhe e studentëve akoma pa mbaruar studimet veç po gjejnë punë pranë ndërmarrjeve të shumta në regionin e Ferizajt dhe në gjithë Kosovën. Zoti Bajraktari, a ka studentë edhe nga qytetet tjera të Kosovës apo shumica janë nga rajoni i Ferizajt? Në pranë institucionit tonë ka studentë nga gjithë Kosova, ka studentë edhe nga Shqipëria, ka studentë edhe nga Republika Maqedone, nga Presheva, Medvez dhe Bujanovcit. Kemi dhe studentë
por nga gjitha trojet shqiptare edhe në Maltëzi, por sigurisht mazhorancën e bën regjoni i Ferizajt. Pasi që akoma, domethënë, si institucioni më i ri, ky është viti i tretë që jemi si institucion i pavarur nga Universiteti i Prishtinës, domethënë duhet të pak kohë për gjithë punën e madhe që po bëhen këtu, stafit akademik, stafit administrativ, po dhe studentëve dhe ndërmarrjeve punuese, ndërmarrjet bashkëpunëtore me neve për të pa që të rritet numri i studentëve nga gjithë hapësira shqiptare. Bajraktarin, nga ajo që thatë ju e kuptuam që ka kaluar faza e ligjërimit në metoda klasike, por me literaturë, si qëndroni? Literatura, jemi deri dikun. Sigurisht në pjesë e madhe literaturës tani më studentët të cilët vinë tek ne e shfrytëzojnë literaturën anglisht. Ne kemi ligjërues të ftuar, pothuajse çdo javë, të cilat janë ligjërata të lira. Dhe nga ajo që ne shohim, një pjesë e madhe studentëve tanë përdorin literaturën angleze. Është një mungesë literaturës në gjuhën shqipe në të drejtimit, është mungesë edhe tek ne, por nuk është diçka që tani për tani them se afekton. Në veçanti, pasi që universiteti ynë është universitet aplikativ, universiteti i shkencave të aplikuara, dhe si i tillë dija e cila është më shumë merret nga ndërmarrjet të cilat këto punojnë. Profesorët kanë mundësi që të selektojnë ligjërata të mira, ligjëratat të nevojshme për ta, por edhe pjesa praktike nuk është që studentët janë ankuar apo stafi akademik nuk ka mund të ofrojë ligjëratat e kërkuara, njohuritë e kërkuara për studentët. Rektari, faleminderit për këtë intervistë e suksese në këtë vetëri akademike. Faleminderit shumë nga juve. Atëherë Ermal, kjo ishte për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Universiteti i Ferizajt, ku nga rektori Bajraktari kuptuam se këto tani më nuk shpjegohet në metoda klasike, mirë po kanë përparuar me laboratore dhe duke bashkëpunuar me ndërmarrje, praktikën studentët e kryen jashtë universitetit. Urojmë punë të mbarë gjithë stafit akademik në Ferizaj dhe studimet mbara gjithë studentëve atje. Ndërkohë, sot me 1 tetor është 75 vjetori i lindjes së Jusuf Gërvallës, veprimtarit të çështjes kombëtare, ku me këtë rast kryeministri Haradinaj e ka kujtuar veprimtarin Gërvalla, ku në një status ka thënë se Jusuf Gërvalla së bashku me vllaun e tij Bardhosh Gërvallën dhe Kadri Zekën mbetën në kujtesën shtetërore si lajmtarët e lirisë dhe si fuqi motorike e lëvizjes popullore shqiptare. E tani në lidhje të drejtë për drejtë kam kolegun ton Azdren Agushi, i cili gjendet në Gjilan tek Universiteti Kadri Zeka. Azdren, nëse po më dëgjon, po a kaloj linjën juve në Gjilan. Mirëmëngjesi, përshëndetje nga Universiteti Kadri Zeka nga Gjilani. Mysafire kam rektorin e universitetit, zotin Baram Kosumin, me cilin do të bisedojmë për fillimin e vitit të ri akademik. Ne në Gjilan në mungesë të një kampusit mirë, kemi vendosur që biseden ta zhvillojmë në zyrën e rektorit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Rektor, si po e filloni këtë vit të ri? Po fillojmë me disa përparësi, po dhe me disa vështirësi. Unë po e filloj me përparësit. Kemi punu këta muajt e verës, po edhe muajt e fundit vitit kaluar më shumë në përmirësimin e cilësisë mësimdhënies dhe mësimdhënies në universitet, dhe pak jem për një shkallë më komod në këtë drejtim në këtë fillim vetë. Jam dhënë gjitha përgatitjet e duhura që edhe procesi i ligjëratave, edhe i ushtrimeve, edhe i provimeve, vlerësimi drejt i dijeve, pjesëmarrja e studentëve jo vetëm në ligjërata dhe në ushtrime, po edhe në aktivitete tjera akademike të jetë më i frytshëm se vitet e kaluara. Kjo është edhe në frymën e krejt asaj që është diskutuar vitet të fundit në opinionin publik të në Kosovë, ngritja e cilësisë mësimit në institucionet e larta. Vështirësit janë po ashtu edhe më të shumta. Ju e përmendet kampusin që është për Universitetin e Gjilanit është pika kyçe, por ka edhe vështirësi të tjera. Para se dalmi te kampusi, sepse vetë pyetja që do të më bëj në chat aty, me sa student po fillon ky vit i ri akademik, sa është numri që vijojnë ligjëratat? Vetëm në studimet bachelor, si vjetë kem pranuar 1000 student në gjitha fakultetet tona, në 4 fakultetet dhe në shumë programe studimore. Nëse ja shtojmë të numrit përgjithshëm, tash universiteti ynë ka mbi 8000 student të rregullt, që është një numër relativisht i mirë, për shumë rrethana edhe numri i madh. Stafi akademik që kem
është në minimumin ligjor, ne kemi rreth 40 staf akademik, profesor dhe asistent, një administrat ende jo sa duhet të zhvilluar, dikun rreth 20 punëtor të administratës, që është minimumi i kërkuar me ligj, por nevojat tona janë shumë të mëdha edhe për staf akademik, edhe për administrat, që të mund të përballojmë këtë numër të madh studentëve. Po ku ka ngesë projekti i kampusit? Projekti i kampusit është problem tash e disa vjet, realisht ju po shihni objektin tonë. Ky objekt është pothuajse në formën emergjente, do thotë, është ka shërbim për universitetin vetëm këtë fazën kalimtare, para së mund të mendohet që në këtë objekt të zhvillohen të gjitha proceset akademike që duhet të ketë një universitet. Qeveria ka marrë një vendim për kampusin, Komuna e Gjilanit ka marrë një vendim, por ato vendime janë shty edhe për një kohë nuk po ekzekutohen dhe si pasojë e kësaj ne kemi mbet në mes. Nuk ka mbet vetëm Gjilani për kampus? Është prej gjitha universiteteve publike, vetëm Gjilani nuk e ka të zgjidhur për problemin e kampusit. Dhe ne detyrimisht do të detyrohemi të marrim një vendim, ose të fillojmë ndërtimin këtu, në këtë parcel të vogël që është, ose të qeveria të na sigurojë kampusin aty ku është parapar dhe që të fillojmë atje aktivitetin rreth kampusit. Por mos pasja kushteve elementare, çfarë është kampusi, buxheti i limituar, janë pengesat thelbësore për cilësinë, pengesa thelbësore dhe për zhvillimin e duhur akademik. Edhe pse po e them që Universiteti i Gjilanit, pavarësisht gjitha rrethonave tjera, ka dëshmuar se ka qenë shumë i nevojshëm edhe për aspektin akademike, kulturore, por edhe për interesat nacionale, sepse është shndruar në një pikë gravitimi, jo vetëm për komunat e Kosovës, por edhe për një pjesë të Luginës, po shpresoj shumë shpejt edhe për një pjesë të Republikës të Maqedonisë, e kam fjalën për Kumanovën, e cila është shumë afër. Po, mbasi tapet pika kufitare është shumë afër. Kumanova ka metë si një gjep izoluar, paka shumë dhe Gjilani do të ishte shpëtim për rinin dhe për nxënësit e Kumanovës. Me këtë numër relativisht madh studentëve, me një stafin akademik i cili me të vërtet ka vullnet për të punuar dhe për të ecur, për të ndërtuar universitetin, me klimën akademike e cila është krijuar në Gjilan rreth universitetit, unë besoj fuqimisht që ky universitet do të ecë përpara dhe do të krijojë. Cilat janë sfidat që po ju presin këtë vit? Këtë vit ne do të kemi akreditime, do të hyjmë në vitin e akreditimeve të programeve të reja dhe kjo është sfida numër 1, do të provojmë me krijuar programe të reja, fakultete të reja dhe po ashtu vazhdimi i punës në ngritjen e cilësisë. Do të fokusohemi ekskluzivisht në këto dy çështje. Natyrisht kampusin veç falem për te. Cilat do të jenë programet që do të kërkoni? Ne po hulumtojmë dhe kem punu jo tash, po që një vjet jemi përgadit për spaku 3 programe. Një në fushat e shkencave natyrore, mjekësinë aplikative, do të provojmë me bëj një fakultet mjekësisë aplikative dhe në fushat e shëndetësisë, do të thotë diçka që ndërlidhet me shëndetësinë publike, mjekësi sportive, fizioterapi, paka shumë këtu janë synimet tona për këtë vit. Pastaj do të shohim që të profilizohemi edhe më shumë dhe do të hapim vitin tjetër, jo këtë vit edhe studimet të doktoratës, paka shumë kjo është rruga ka do të ecim. Rektor, faleminderit, urime për këtë vit të ri akademike, ju shkofshim punë mbarë. Faleminderit, dëshiroj të uroj gjithë studentë të ri, jo vetëm këta të Universitetit Kadrizega në Gjilan, por gjithë studentë të Republikës Kosovës, urime dhe ju priftë mbara. Shpresojmë që herën tjetër takohemi dhe flasim për gur themelin e kampusit. Shpresojmë. Faleminderit. Studio kaq për këtë linjë të drejt për drejt prej Universitetit Kadrizega në Gjilan. E falenderojmë kolegun ton, Azdren Agushin, për këtë intervistë dhe për gjitha këto informacione që i solli nga Gjilani, ndërsa ne shkues të nderuar këtu e përmbyllim këtë transmetim të drejt për drejt në studion e hapur në kanalin e 3 të RTK-s
për të takuar bashk pas pak me lajmet e orës 11. Qëndroni me ne.